Kryva marrëdhënie për herë të parë dhe humba vajzenin me dy djem për një herësh. Përshëndetje. Dua të tregoj historinë time se kur kam kryer marrëdhënie për herë të parë. Isha vetëm 17 vjeçë. Ishte verë dhe ishte shumë nxehtë. Kisha shkuar me pushime tek tezja ime. Ajo punonte në një fast food në breg të detit. Isha aty së bashku me tezën dhe afër meje ishin një grup djemsh që kishte gati 3 ditë që po vinin vazhdimisht aty tek çadra ime. Ishin shumë tërheqësa që të gjithë, por njeri ishte shumë i mirë. Ishte lokum, ishte muskuloz, shtatë lartë, me tatuazhe, ndërsa unë isha pothuajse perfekte nga trupi. Edhe unë stërvitesha, i kisha bythë e medhaja dhe të qume, gjokset i kisha mesatare, ndërsa buzet i kam gjenetike të trasha. Nuk ka kalu as një djalë në shkollë pa ma lyp, por unë, si gjithmonë, i nxehja në maksimum, por asgjë nuk jo jepja. Vetëm i ngacmoja, ato nxeheshin, ndërsa unë me një herë tërhiqesha. Por me këtë djalin që takova në breg të detit, me erdhi mua një super knajsi apo super tërheqen nga ai. Mendova me vete dhe thash, kam hyrë në gjuna me ato djemt e shkollës, e ndërsa tani po bëhem edhe unë si ata. Gati po çmendesha për atë djalin që e kisha afer aty tek çadra ime. Me shikonte dhe e shikoja, me busjeshi dhe i busjesha. Filova që unë t'i hidhja fjalë vete para, filova që ta ngacmoja me që ai vetëm një busjeshje me jepte dhe nuk kishte guxim që të me fliste. Shpesh herë edhe ja shkelja syrin, ndërsa ai nuk e gjente guximin as të ma thoshte as një fjalë. Ndërkohë që tezja ime nuk ishte aty, ajo punonte pak me tutje në një fast food, unë isha me një djalë të vogël 7 vjeçar. Isha me djalin e tezës. E lash atë djalin tek çadra dhe ika që të lahesha në breg të detit. Ai djali erdhi mbas meje. U futem në ujë që të dy. Zemra po më rrihte fort dhe isha shumë e emocionuar. Mu ofrua shumë afer aty tek uji dhe pa folur asnjë fjalë, filloi duke më prekur kofshet e mia. Me kapi me dy duart në bel, si kur donte që të luante, por qëllimin e kishte tjetër. Me ktheu nga pas vetes, bythet e mia ishin të ngjitura për prehrin e ti, ishim të dy në uj, e verejta që ai shkopi ishte ngritur shumë. Unë doja që ta provokoja edhe me tepër, dërsa për provokim e ulja dhe e ngrija bythen dhe e fërkoja tek shkopi ati. Ai kishte të veshur ca shorsa plazhi, dërsa unë isha vetëm në brek dhe në sotjena. I mblodha breket dhe i ngrita lart që bythët e mia të shiheshin edhe më shumë. I futa breket në mes të bythëve. Ai fiksohej dhe gati po çmendej kur mi shihte ashtu, dërsa unë e shikoja se si i ndërron të fytyra dhe qeshja. Mu ofrua dhe me tha, eja që të ikim diku, sepse vdicja. Dua që të ndjej sa me pran vetes, më thoshtë ai. Dua të të shioj në çdo mënyrë. Unë isha ende e paprekur, asnjëherë nuk isha kryer marrëdhënie me përpara. Dërsa unë si mistrese që jam, kur ai mi tha ato fjalë, ju ofrova dhe e putha njëherë. Pastaj, i shkova tek veshi dhe i thash, me mua ti nuk ke shanse kur, more busqumesht. I ka ndërko e pastaj në dark e sho përsëri afër fast foodit aty ku punonte tezja ime. E mbyllnim shumë vonë atë fast foodin, dërsa tezja kishte punë, me la ajo aty vetëm, dërsa unë i thash tezës, ik pa merak sepse rri unë këto. Por rria dhe po punoja aty tek fast foodi. Isha duke përgaditur disa sendviça sepse kisha një porosi. Pasi i përfundova ata, aty u shfaq edhe ai djali. Nuk ishte vetëm kësaj radhe,
kishte marrë me vete edhe një shok të tijin. Unë vazhdova punën dhe sikur nuk e kisha mendjen të kaj. Aje pas që unë nuk po i flisja, u ofrua dhe erdi që aj të porosiste pa mendje fare. Je përgadita atë se në virë që porositi dhe para se të largohesh, ju ofrova dhe i thash, kush është këshok që ki marrë me veti? Dërsa aj me tha, është thjesht shoku im që ty nuk te intereson se kush është dhe me busjesh e dhaj. Nuk kisha me porosi dhe nuk kisha se çfarë të bëja tek fast foodi, kështu që dola mbrapa ti, aty ku ai po hante atë sendviçin që kishte porositur. Ishin të dy ngjitur njëri për tjetrin. Dhe unë, si e çmendur që jam, ju ofrova të dyve dhe i kapa aty në mes të shaleve. Ja kapa shkopin njerit e pastaj edhe tjetrit dhe i mbaja të dy në duart e minja. I shikova në sy dhe ju thash, çfarë doni ju këto? Ata busjeshen, dërsa ky tjetri ishte pak në siklet. Duke ju dridhur zëri me tha, te duam ty. Me kapen me dhun dhe me shtrin. Filuan që të me hisnin fundin që kisha veshur. Me shqyen edhe breket, me shqyen edhe reshqipetat dhe me lan të zhveshur të rshist. Qeshen që të dy. Dërsa unë zeha shumë nga kjo gjë. T'ju them të drejten, me pëlqej ajo dhuna atyne. Ju thash, keni kujdes sepse jam e paprekur. Ata u friksuan kur e ndëgjuan këtë fjalë, por unë përsëri ju thash, mos e kini problem, kam vendosur që ta humbas, kështu që ju vazhdoni punën. Ky djali i bukur me shtriu dhe me puthi si çmendur, dërsa ky tjetri e kishte nxjerrur atë shkopin dhe po e tunte me dorë. Me shkundi gjokset duke i kapur fort. Unë i kisha këmbët mbyllur, dërsa ai mi hapi me dhunë. Filloj që të ma lepin të zogun me gjuhën e ti. Ndërko, erdhi ai tjetri dhe të dy, po ma lepinin këtë zogun tim, her njeri dhe her tjetri. Unë bërtisja si e çmendur. Pastaj, si që isha aty, u qova në këmbë dhe ju thash, këtu mund të vi tezja ime nga minutin e minut. Eja të shkojmë pak me tutje, ku është errësir dhe nuk na sheh askush. Shkova atje dhe tani isha gatshme për të kryer marrëdhënie me të dy ata, por ata nuk me lëshonin. Ishin duke me lëpir përsëri, njëri me lëpin të gjokset e tjetri lafshat e zogut tim. Pastaj mu ofruan dhe ma dhanë në gojë të dy, po ju lëpia atë shkopin të dyve. Njëri t'ja kisha me dorë, ndërsa tjetrin me dorën e tjetër dhe fusja në gojë sa më thellë që mundesha. Ju lëpia si e çmendur. Pastaj erdhi momenti që prisja. Më than se kushdo që ta prishi vajzinin tënde. Dërsa unë i thash, cili të doni, por më shumë kam dëshirë që ky djali. E kisha fjalën për atë djalin e bukur që isha në ujë me te. Dërsa i thash ti tjetri, mund të ma humbasësh tek bytha ime, sepse unë nuk kam kryer marrëdhënie asnjëherë, as para dhe as mbrapa. Isha shumë e nxehur dhe nuk pa merrte mendja që do të kisha një dhimbje shumë të madhe herën e parë. Shikoja shumë video me marrëdhënie dhe mendoja që ishte bukur edhe hera e parë, sikur herëve të tjera. T'ju them të drejtën, nuk e dija se çfarë më priste. Prandaj ju thash, ti ma fut përpara, dërsa ti tjetri ma fut në byth. Ata pranuan, por thanë që ndërkohë do të ndërrohemi, her njeri e her tjetri. Dhe unë rash dakord. U ofruan të dy, dhe ato shkopat i kishin shumë të ngritur. Ky djali i bukur e kishte shumë të madh e të trash, dërsa i tjetri e kishte mesatar. Mu ofrua dhe me tha, nëse doni të ndëgjoni historin deri në fund, bëjni video në like, a nëse doni të përfundoj historin këto, bëjni subscribe. Të gjitha ta që duan të ndëgjojnë historin deri në fond, bëjni like videon.